Këtë të martë mbaroi afati i vendosur nga qeveria e Kosovës, ndërsa filloi zbatimi i vendimit të ri. Edhe pse priteshin reagime nga ana e serbëve lokal, kjo gjë nuk ndodhi. Në pikën kufitare në Brnjak, gjithçka funksionoi normalisht edhe pse qarkullimi i qytetarëve nga të dyja anët ishte i vogël, njësive speciale të policisë nuk u doli punë. Pak me tutje atje ndodhen njësitë speciale të policisë së Kosovës, të cilat tash një kohë kanë edhe bazën e tyre këtu. Dhe janë aty gjithmonë të gatshme për ndërhyrje në rast nevoje, megjithatë aktualisht gjithçka është qetë, gjithçka është në rregull, gjithçka po funksionon si duhet dhe sigurisht që edhe ndërhyrja atyre nuk do të jetë e nevojshme, të paktën jo sot. Zbutja e vendimit të qeverisë së Kosovës duket se ka ndikuar tek serbët e veriut, megjithatë ata vazhdojnë të fajsojnë politikën në Prishtinë, Beograd e Bruksel. Vendimi për tabelat është i imponuar nga persona të caktuar. Vendimi është marrë nga Brukseli, Prishtina dhe Beogradi. Shtrohet pyetja pse nuk janë koordinuar. Këtë mos koordinim po e vuan populli serb, pasi ne jetojmë në territorin e Republikës së Serbisë dhe duhet i kemi të gjitha të drejtat, sikurse në Serbi. Nëse kjo është fitore e dikujt ose jo, nuk mund të them, për ajo që dihet është se qytetarët nuk po fitojnë asnjëherë. Vërehet në ajër se situata mund të eskalojë dhe atëherë kur nuk ka fitues. Vetëm kur të jemi të sigurt e të qetë, vetëm atëherë mund të themi se fituam, por deri atëherë jemi të gjithë humbës. Se kjo çështje është e politizuar dhe po përdoret për pikë politike, e thotë edhe Igor Markovic. Mendoj se kjo çështje është politizuar së tepërmi jo vetëm nga Prishtina e Beogradit, por edhe nga Bashkimi Evropian, sepse nuk kanë arritur ta shtyjnë dialogun përpara. Ajo që më shqetëson është se flitet në mbar botën për çështjen e targave, por askush nuk pyet popullin për hallet që ka. Markovic tregon arsyen se përse këto targa janë të rëndësishme për serbët e Kosovës. Ato përfaqësojnë atë çfarë kanë mbetur nga institucionet e Serbisë në Kosovë. Ato kanë shenja të shtetit të Serbisë dhe ky është një lloj mesazhi për perceptimin e tyre se janë qytetarë të Serbisë dhe jo të Kosovës. Por ky perceptim nuk ka të bëjë me narrativën nacionaliste që vjen nga Prishtina e Beogradi, të cilët po i përdorin emocionet e qytetarëve për përfitime personale. Megjithatë, Markovic deklaron se çështja e targave po merr vëmendje të pamerituar. Sipas tij, zhvillimi ekonomik, liberalizimi i vizave dhe papunësia janë tri çështjet që do të duaj të ishin në top agent dhe jo një copë metali.